Shëndetje nga kuzhina Nerit. Sot kam vendos me ndo me juve edhe një recet natyrole, një recet shumë nërvëshmë për kush do që ka problem për juve. Ashtë një recet pa hargjime, pa blet, tableta me hargju, vetëm një recet natyrole me dy përbes që kemi se cilin e shtepi me dy përbes natyral, vetëm uj të thjesht edhe një thelbi hudhër. Hudhra edhe qepa e dinat gjithë që janë antibiotik natural pra për shëndetin ton, sa përdorim tableta, sa përdorim helme tjera që nuk e dina pra që ka jem të përdor, njënën ven na menjë dhimtat, në tjetrin organ trupit na bojnë edhe mazi dëmë për shëndetin, kështu që është një recet naturale për juve që vuani nga tensioni lartë, e stabilizion pra tensionin, kur e keni tensionin shumë të lartë, për juve që keni kolesterolin, yndyrët lartë pra, për juve që keni diabetin, e rregullon insulinën e trup, për juve që keni probleme me veshkat, keni cista në veshka, infekcione në veshka, është shumë i mirë me pi, për eshtrat, forcim të eshtrave, po ashtu është edhe shumë i mirë për shkrirjen e dhjamit pra, për dobësim, për juve që keni pika dzeza në fytyrë ose vuani nga aknet, puçrat është shumë e mirë që ta pini çdo ditë kundër puçrave pra pikave dzeza, kundër akneve. Është kundër infeksioneve në trup, pra largimin e helmeve, në krejt trupin, pra është shumë e mirë edhe ja vlen ta provojna të gjithë. Krejt që ka na nevojitën janë 200 ml me ujë po të thjesht edhe një thelbi hudhër. E bën edhe forcimin e imunitetit që është shumë rëndësishëm pra për trupin tonë. Bismillah, si ta përgatitni, e merrni një thelbi hudhër, e qërani, e ndani në mes, edhe që të një thelbin e ndarë në mes, tek 200 ml me ujë. E merrni një tobël, e mbuloni ujin edhe e lëni kështu 24 orë të qëndroj uji i mbuluar deri sa të lëshon krejt vitaminat hudhra në ujë edhe përdorimin e bëni kështu çdo ditë 15 minuta para se me konsumu mëngjesin e pini nga një gotë për 10 ditë rresht. Këtë kur e përsëritni pra çdo muaj nga 10 ditë. Është shumë e mirë edhe ja vlen ta provoni. E përgatit një shembull sonte, tjetrën ditë e muni me pi, tjetrën ditë si të pini këta, e përgatit një tjetrit që mos miro me prit pra, mundeni me pi edhe mas 12 orve, por mas mire është 24 orë me lenë me qëndru kështu pra, uj me thelbin e hudhrës. E pini gotën me ujn që ka qenë pra hudhra brenda, me njëherë e përgatit një tjetrit që mos prit një gjatë t'i bjen pra gjdo dit me pi 10 dit resht, vetëm njëherë në ditje pra para se me konsumu mëngjesin. Ja vlen me dëvërtet ta provoni edhe këtë e përgatit një gjdo muj nga 10 dit, veç për të mirën tuaj, veç për të mirën e trupit tuaj, kur gjo ma tepër përveç mirë edhe lehtë lirë me vetëm dy përbërës natural pa asnjë efekt anësor për shëndetin tonë. Juve përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave të mia, faleminderit për komentet e bukura, për krahen që ma bani deri në recetën e radhës nga kuzhina Nerit, ju them miru pofshim.